Mirëmëngjesi, jemi rikthyer në studio dhe jemi në këndin tonë të gatimit. Mirëmëngjes Florenca. Mirëmëngjes Fabi, si jeti? Mirë, si shkoi fundjava? Mirë shumë. Të shoh të shplodhur. Po, një shplodhje që e kisha të domosdoshme. Më bësh një aftë mbart keni edhe të kemi. Faleminderit. Gjithashtu, gjithashtu sot kemi ardhur me një recetë të veçantë, me tacos me mëlçi viçi. Po. Ne tacosit këto petet e tacos dhe mund t'i kishin përgatitur vetë, pa litur duke mos harruar me mjellin ton Ola, por për efekt kohë ne i kemi marrë të gatshme, por mund t'i zidhni t'i bëni me mjell Ola për përdorim të përgjithshëm, ose mjell Ola thekre, dalin fantastike. Thekre, pa tjetër, ose me mjell Ola bio. Bio. Edhe i është shumë i mirë dhe bën njësoj si këto që kemi ne në tavolinë, që i kemi marrë të gatshme, por mund t'i bëni shumë thjesht në shtëpi. Po, thjesht me ujë, me miell edhe asgjë tjetër. Edhe piqen. Edhe piqen. Ashtu bukur kollaj. Atëherë, tacos me mëlçi viçi, shoqë të zgjedhur. Kjo është një recetë shumë e thjeshtë, sepse mund t'i mbështjelli me shumë gjëra tjera. Unë sot zgjodha mëlçi viçi, meqense jemi në muajin maj, edhe çdo gjë është e freskët e bukur, edhe pjesët e brëndshme të qingjive, të deleve, të kecave, të lobëve, janë të mira, të shishme dhe të freskët. A kam zgjedhur një mëlçi shumë të freskët, shumë të mirë. Për këtë recetë i kam zgjedhur mëlçit pa damar, që të jenë të buta totalisht, mos ketë ato kërcellat e brëndshme. Atëherë, regjin për të dukur, ndërkohë që ne listojmë përbërësit për tacos me mëlçi viçi. Do na duhen këto përbërës? Florenca i ka rrjeshtuar. Florenca e pe foto njerë, po të atërgoj pastaj. Po, ma të rego pastaj. Kisha qëlluar. Nuk e dita. Na duhet një pako me tacos, që këtu ka dikute 6 copë, 500 gram mëlçi viçi, një kokër qep, një thel pudër, 2 lugë gjelle mjell, kri piper, në një gjik, majdanos dhe vaj ulliri për të skuqur mëlçit. Atëhere, pakot me pjadini ose me tacos, një të i brumë, po, një të i gjësht, mund t'jen me 3 copë, unë zgjodha me 6, me 6 se thash, dëhane, thajnë të tërë, jo, po edhe sasi e mëlçive dhe e përbërzve, e jam përafruar paka shumë, pa që se tacosat i kanë gjetur, shpeca nuk ka, domates ka, që janë ato të verda djathë aty, nuk ka, me gjitha të, është krijuar një ide. I kështuar ti. Ne do t'i lëmë këshu, ka është hapura. Në fakt, unë do t'i ndaj në dysh dhe do t'a palos me tre kënç. Okej, ka do le jashtë për ishmërive. Por ja njësim nga puna. Në kërë një tigan, ti ke vendosur qepën të skuqet. Qepën si zakonisht e vendosim sepse qepa do kohën e vetë. Duat ju them që mëlçin do të aprisni, me qënëse do bëjmë ato të palosur atë shu, do të aprisni mëlçin ka që të holë. Mundoni të aprisni të holë dhe mëlçia të jetë pak e lidhur, duat them. Dhe në recet kemi arruar të vendosim qumshin që mëlçit do t'i kaloni pak në qumësh, se pastaj do t'i kalojmë në mjell. Ja, kështu. Fletë të hola, sepse për mënyrën se që do t'i palosim në këto tacos, duen pa tjetër të jenë këshu petashuqe mëlqit. Në disët e tiganë tjetër, që të fillojmë skuqen e mëlqive, pra ndaj kanë dzirë dy tiganë, pasaj do t'i përzijem bashk me qepët, do edhim dhe erzat, dhe të bëjmë mbushjen. Dhe në fund fare, gjdo pjedin, gjdo tacos do t'a kaloni pak në tiganë pa i ndyrë. Ashtu bashk, si që janë. Të mbyllën plotësit e të theket pak. Po, të theket pak. Kaq. Ne nuk beso se do kemi ko për të atërguar të gjithë proceduren, ama në të ndishmi shpegimin në YouTube. Ne do të bëjmë palosjen, ne palosjen do të bëjmë, edhe do të ju tregojmë se si në një tigan tjetër, do t'i vendosni duke i këthyër pak në të dy anët, kaq, asgjë tjetër. Ja, mëlçi do t'i prisni këshu të fetat hola, u bë... Do dhe pak, se do të njësa po e mita. Atere, unë do t'heq disa nga këto për t'i treguar... Në visave se si do kalohet. Këta mëlçia e prerë... Erzat, lutem, erzat do t'i kaloni në mjellë, të gjitha si që janë hudrën e ka marrë hudrë të thatë. Por mund përdorim pa frike dhe udhër të njomë. Po, udhër të njomë, ja këshu. Mere Fabi, përzijeni erzat me mjellin, hidhini pa kryp, ja këshu, dhe një nga një, nuk është bërë vajë, do dhe pak fare, dhe pak. Ja, të bëhet dhe vajë, unë do t'i lëj mëlçit këtu një nga një dhe do t'i kaloj në tigan.
pasi të bëhen mëlçi, do t'i hedhim këtu te qepa dhe do t'i përzijem bashk mirë mirë derisa të marrin atë ngjyrën e bukur të pjekjes, siç e kemi zakonisht kur skuqim ose kur bëjmë produkte tigani. Por mund t'i kalojmë, ndërkohë mund ta demonstrojmë kalimin e mëlçisë në përbërjen e miellit. Shkundeni pak që mos ketë shumë qumësh, kalojini në Atë qumështi që bëjmë për t'i larguar pak ato toksinat që mund të ketë, e këshu si që bëjmë edhe mishin e pulës, kure skuqim, por në këtë rast në duhet, përveç asajt, në duhet edhe që mëlqit të marim pak miel, që mos në të buta, pra kur skuqen, bënd të buta. Sepse, unë i kam bërë shumë të holla, dhe këshu që duan pak fare skuqe. Ja, i përzijem kështu. Edhe nëse vaj e shbërë, do t'a provojmë me një copë. E para është gjithmonë prova. Po, nuk është bërë akoma. Do dhe pak. Unë vazhdoj të hedhë. Po si kur të ndërroj vatrat, sepse është më madhe ajo. Po ndërroj, fami. Edhe qepa e ka marrë atë. Po, ja dhe pak do gatuen dhe bashkë ato pastaj. Po të heqim këto mëlçit që kemi këtu në qumësht. Të listojmë dhe njëherë për bërësit. Po, pa tjetër, në ranjë aty se e heqim. Ska problem, për takos me mëlçi viçi. Na duhet një pako takos, ne sot kemi 6 të tila, 500 gram mëlçi viçi, një kokër qep e coptuar rime dhe do të skuqim, një thel puder, 2 lukë gjele mjell, krip, piper, nene gjik, majdanos dhe gjithmonë me vaj ulliri bën gatime tona. Po. Ja, filloj të skuqet e para. Filloj të skuqet, tani do vendosim të dytën. E kështu me radhë. Kështu me radhë do t'i vendosim që të gjitha aty. Metoda që përdora unë me mielin dhe me erzat është shumë e mirë. Aty po të doni, mund të shtoni dhe djath parmegjano brënda mielit, brënda erzave dhe t'i lyeni. Bën krokante. Po, edhe mund t'a përdorni këtë metodë edhe për produkte të tjera që mund t'i skuqni. Më jep një pirut pastër sepse nga që e përdora për të marrë këto mëlçit, në gjiti. Do t'i vendosim një nga një, ndërkohë recetën sot, shpjegimin që bëm ne, mund t'a ndishtni në kanalin zyrtar. Ajo, po bëj unë shpjegimin, nisa të vendosë është ti mëlçit. Thase, s'na doli koha me të montonim një copë. Mund t'a ndishtni në faqen zyrtare të ABC News Pikal, por dhe në YouTube, në kanalin ton, ABC News, ku aty Florenca shpjegon qdo ditë procedurën se si bëhet receta. Ndërkohë, tek faqet zyrtare të Florencës, keni të shpjeguar dhe njëherë nga fillimi të gjithë procedurën e përgatitjes të pjatës, shoqëruar dhe me pjatën përfundimtare. Po, po. Florenca i gatuan me Terezi pasi ne fikim kameras. Po, pa tjetër. Ka shumë rëndësi që mëlçia të jetë e hollë, ka shumë rëndësi që mëlçia të jetë e hollë edhe të jetë e freskët, të mos jetë këshu e qullur, se nuk do arini do të bëni receta në ashtu si që duhet, dhe du të aprisni këshu në këtë mënyrë që kur të bëni palosjen të etako, t'jen edhe të konsumushme, edhe të sheshta. Êshtë një recet që nuk kushton shumë, ama një herë në javë mund t'ja lejo e në vete, se blem pak mëlqi, pjadina dhe dhe i në regu. Mund t'a bëni dhe në një form tjetër këta, do t'ju asugjeroj edhe këta, këshu si që bëm tani mëlqit me qepët, takot mund t'i prisni në copa dhe t'i kaloni përfundimisht të bashk me ato. Dhe bëhet si një pjatë e hapu, një tako se hapu. Florenca të lumë që nduar, në bashk do shihemi nesër, jurojmë të gjithve jaftë të mbarë dhe faleminderit që ndruat me ne. Po.